Mirë më gjes nga unë dhe nga buka ime që e harova në tost edhe e bëra kështu. But I like it, so it's okay. Më kam mbaruar edhe kjo pudra dhe shikoni një çik me çka kam mbetur. Një pika këtu në fund, po pse e del, për çka me të del. Këtë përdoru në Art Deco, numri 17, është shumë e mirë për tonin e lëkurës time. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. It's a gun. Ky më duket si ishte një motor, dikush i tërbuar, po ikte me motor dhe ky rripi më bestis shumë. Gjithsesi, unë që e Virgjina, nëse nuk më njihni akoma dhe sot do kemi një video të re shumë të bukur. Jemi zgjuar herët, jemi bërë gati dhe do ikim në Brighton. Është një vend më në jug të gjithë Anglisë. Nuk kemi qenë asnjëherë. Është në anën e detit edhe kemi parë foto, video, gjëra, njihet si një vend shumë i bukur, kështu që shkojmë ta vizitojmë, meqense sot është ditë e diel dhe Albani ishte në pushim dhe është vap, sikurse e shikoni nga veshja ime, pavarësisht se un kam marrë edhe një bluzë me mëngë të gjata just in case. Kështu, na ndiqni. Hello, we just made it to Brighton. Sa po erdhëm, parkuam makinën, kërkuam pak për të parkuar. Gjetëm një parkim, ishte i mbyllur. Edhe si përfundim, parkimi i limituar, më keq se lëndë. Po, si përfundim e parkuam në rrugë, në një vend ku duhet të paguash. Dhe maksimumi që mund të rrish është vetëm 2 orë, kështu që pas 2 orësh do të vim lëvizë makinën. Mund ta shohësh ana më tanti për shembull. Jo, se është një tikot. Do të mbrosh kaq. Dhe parkimi për 2 orë ishte 3 pound? 4 pound, diçka e tillë. Nuk ishte shtrenjtë pak, për shkak të Zotit. Kështu. Tani po na vjen era det. Është ora 12, është 18 gradë edhe njerëzit këtu po lahen në det. Do të thonë fryn e erë, unë kam marrë edhe bluzën me mëngë të gjata, ndërkohë që këta lahen në det. Ne zbritëm qatje sipër edhe ky që godina këtu hotel që do tjetë po mjetë bide në atyre në Turqit. Kemi këto lulet e bukura. A janë lavandë këto apo jo? Nuk jam e sigurt, por që janë shumë të bukura. Edhe shikoni ku kalon treni. Ja. Edhe deti aty. Me zhavor, jo me rër. Po ulëm këtu, kemi vendosur një pëshqir, vetëm se ne nuk kemi ardhur për plazh. Unë të paktën nuk e di për ty. Fry një qikër, sa do, djel ka, fry një qikër. Nuk e kam provuar akoma ujë në është i ftohtë shumë apo jo, po ka njerës që janë në ujë. Ka plot njerës që janë në ujë për lahen. Shumë si këta. Ha, do futesh, të mban? Unë futa. Oh, follow her.
po dalëm. Është shumë i ftohtë. Ua, është taku, kemi këmbën të ujë. Unë s'ka shansi të futem këtu ndaj herë. Është shumë i ftohtë për mua. E, s'ka sa. Tani e kuptam se anglezët vinë për plazh. Në Greqi, e në Shqipëri, e në Itali. Kështu, e ngjyrë nuk është gjë, së është i pastër, dhe më thënë, i pastër është papi sliqe, po nuk është ngjyra bukur, nuk është e ngjyra blu që jemi mësuar ne të shikojmë në Greqi, në Shqipëri, në jugë. Dhe? Nuk ma mbarë më shumë dhe të në të nëse në Greqi. Fiksi në Greqi. Edhe kjo goca pas meje po mendojë, të futëm mos të futëm. Këta guret ti po kanë këmbët sot. Ua, me zorë po eci. Po vrasim shumë. Po e bëjmë si një mini piknik të vaçkën. Ka marrë qa patetina me vete. Ka marrë ca gjaka, më të qenë shumë këto, ca mol, ca qenë këto, ca pjeshk, kumbulla, ka ishka marrë për të ngrënë, edhe i kam bështjel kështu këto, që më të bëhen pisë. Më në kështu i bëj, edhe për të folin, kjo kishin vëmë pëshqirin, ka që. Edhe këto që po e qëndis, që kur të nuk e di, a do të shikonit e kjo video para, apo do postoj video në ku po e qëndis, për para kësaj, nuk e di së do t'i bëj. Po besoj që ju do ta keni parë në këto momente që po shikoni këtë video, do ta keni parë të përfunduar këtë. Unë e nisa atje, jo e nisa për atje dhe kam dy ditë që punoj, po u lodha dhe kam lënë kaq në momentin. Edhe leporosimi vackëles këtu. Edhe kështu ja. Një orë pak reze edhe tani po ikim se dhe pak në afrohet orari makines që duhet ta lëvizim, duhet të çojmë diku tjetër edhe pastaj do ulemi për të pirë një kafe se s'kemi pirë kafe sot as njëri as tjetri. Tani jam te kjo. Thank you baby, sorry. Kështu ja. Nuk më besohet që sa po ngjita gjithë të shkallë. Më këputën. Ja, edhe një vjo tjetër nga deti edhe ikëm. Edhe autobusat e famshëm. Dhe shikoni se që mora unë nga Brighton. Mora disa gurë. Sepse kam një vazo si xham që duhet ta bëj për ta kthej çështën. Që duhet ta bëj si terrarium. Edhe pisa e poshtë me asaj vazhës që janë bukur si këtë bëhet me guret. Ashtë këtë bëhet është qështë shumë i masë, po mora disa. Thjeshtë të ndërruam rrugicën për të parkuar edhe shikoni sa shpito bukura me ngjyra sot. Edhe është kështë si dishes këtë poshtë. Plot me ngjyra. Sa po ullëm të marrë një kafe tani, të doshin atje, që po porosit,
Në thash më porosi diçka të ftohtë, se çfarë do porosi si ai. Të të që më mori një... Qa ishte kjo? Ice? Ice mocha. Ice mocha. Edhe një përvete, edhe një uja i filxan ishte. Dhe po jeni kurios të dini çmimet. Një kafe kushton 3.25 pounds. Ose është medium. Small size bën të 2.10 pounds. Ah, okej. Okay. Edhe një uj bën 1.60 pounds. Dhe në total kanë bërë 8.10 pounds. Edhe... Po doni të shkoni në banjo, është me kod. Sa të fus kodin, unë të bërë. Qëfar note i e për Brightonit? Deri tani, se nuk është se kemi parë në Gjuau. Nant? Po pëse nant, për shumë, ma shtjelo pak. Ju thoshin mësusat juve në Greqi? Ma shtjelo pak të përqyqet. Anës detit? Anës detit? Anës detit? Afër detit, afër bretit, të? Nuk është në një Gjuau, po edhe i shëmtuar nuk është. Edhe unë nuk është se do t'i japja 10 për ndonjë bukuri të rrallë, po është i lezetshëm, është një vend që të bën për vete, të bën qef ta vizitosh, ka këtë u qyqa që ka veshur njëra. Shiko atë më atë kapelen. Atë me fustan për të kalli shkën një qëtë. Ka këtë ndjesinë e plazhit, të verës, të atmosferën kështu si në vendet që vemi ne me pushime. Është diçka e lezetshme, më pëlqen shumë që kanë ngjyra, rrugicat edhe dyqane, gjëra, shtëpitë janë të gjitha ngjyra, ngjyra më vete siç ftesur me ngjyra. Edhe është diell, është ditë e bukur e ngrohtë, po ndërkohë fryn edhe pak erë, edhe është ta veshësh, ta heqësh atë bluzën, ta veshësh, ta heqësh. Është shumë lezetshëm. Që jemi pak kush futet, kush është futur në javën e fundit, të muajt të 8, sot. Kam edhe një javë. Sot janë futur në javën 35, edhe të djelën tjetër, futem në javën në 36, që janë 5 javët e muajt të fundit. Ua, ka bërë këtë more, priti pëtel. Oh, shiko, kjo është Borisi. Pa, ja tje kush është. E është e ekonomist. Ua, shiko, që kam bërë. Po zbuluam këtë rrugën këtu, që duket që qënë ka si rrugë kryesore. Ati ku këshim vajtur ne, pas ka qënë pjesa ma e qete plajit. Shikoni që bëhet këtej. Tani po shkojmë përsëri tek makina, edhe do ta bëjmë mbylljen e videos këtu. Përpara se të bëjmë mbylljen, blevëm edhe këtë gjën, që sigurisht arsyeja pse e zgjodha është se është me ngjyra. E dini tani. Edhe nëse jeni kurioz, kjo bëri 3 pound. Ti ke vënë një parkur të makinë, do të tregojmë pas pak. E tregova. Te kjo. Kto është shpejt me ngjyrë. Po. Ah, po, do të tregojmë bashkë me këtë. Ke të drejtë. Dhe ndërkohë po e bëjmë mbylljen këtu, edhe do ta vendos atë klipin në fund. Ju falenderoj shumë që na keni ndjekur. Uroj që kjo video të ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni të bëni një like, një comment, një share, një subscribe. Edhe nuk do haroj të bëj edhe përshëndetjen për këtë video, e cila sipas radhës si takon Armelës. Faleminderit Armela, të përshëndes. Faleminderit që i ndjek videot e mia. Uroj që të jesh gjithmonë aktive edhe të të pëlqejnë. Edhe o zotë. Të dalë gjuhë më vështirë. O, zëtë, tani u lodha shumë, e keni vënë re që, jo vetëm që po eci dhe pëngjisë të malorën, po edhe po t'i e mullur, prapë më meret fryma tani, edhe kështu ja, po e mbyllu këtu, falemderit që na patë, shihemi në video në radhës.
Ndërkohë shikoni pak se si janë bërë vetëm me një orë në plazh, edhe më shumë ngjyrë ka marrë në makinë. Nuk e di nëse dalloni pak këto rripin e këtyre, se tani ula. Edhe ky supi këtej që është nga dielli, që gjithkohës është më i kujt se ky këtu. Ç'a diferencë, wow. Së dalloj do ta jam bërë poshtë varësës, po shikoni.